Përshëndetje nëzënës të dashur. Ja ku po takojemi sërish së bashku me mua mësuesin Melisa. Sot do të zhvillojmë një njësi mësimore nga lënda e edukatës muzikore. Njësia mësimore t'i bijem instrumenteve, të valzojmë dhe të lëvizim. Libri që na nevojitet është Edukata Muzikore faqe 7. Ju lus që të hapni librat faqe 7. Tani, le të shohim disa instrumente dhe tingujt e tyre muzikor. E para është violina. Pastaj kemi fyellin. Kjo këtu është qiftelia. Dhe instrument tjetër është piano. Tani, le të dëgjojmë tingujt që lëshojnë këto instrumente. Së pari është violina. Tani dëgjojmë tingujt që lëshon fylli. Tani, le të dëgjojmë disa tingoj që lëshën qiftelia. Tani, le të dëgjojmë disa tingoj që lëshën piano. Instrumenti këtu është marakasi. Le të dëgjojmë disa tinguj që lëshën aje. Instrumenti tjetër është ksilofoni. Le të dëgjojmë disa tinguj që lëshën aje.
Instrumenti tjetër është defi. Le të dëgjojmë disa tingoj që lëshon ai. Dhe në fund kemi tupanin. Ritmin mund ta përcjellim me lëvizje dhe vallëzim. Pra, në përmjet muzikës dhe tingujve muzikor, ne mund të vallëzojmë. Si që po shohim në fotografi, tre fëmijë janë duke vallëzuar në përmjet muzikës. Ata janë shumë të lumtur dhe po kënaqen shumë. Nxënës të dashur, kaq kishim për sot. Deri në takimin ton të radhës, miru pafshim.